O, me fjollin frak më ka para se një, uh, As nuk ulen Toni me tavolinë këta. Elionën. Shkurt urime. 8 herë. Kush më ka ngel? Toni mos u emociono se lojë është. Toni. Jo, jo, Toni. tani. Shma vërsi se Se ti të Toni, fort, Toni, qa që fort. Toni. Jasminën me... Lash pra Tonin me Elionën. Po. Ue. Edhe Labinotin Lojë me është, Jasminën. Po, jo seriozisht. Vetën. Unë vetën ngela plus pra. A jemi 19 veta? Ajde, ajde profi, profi, profi. Ua, kam marru Albën. Profa. Se dolëm? U, jemi mangut me meshkuj, thashëm. Ajde, ajde. Është dhe Alba, jo Albën nuk e do. Shkurte ta lë Albën ty, po marr Ludon. Anë. Ajde, ajde profi. Shkurten me Labin. Okej. Pse jo? Jasminin me Labinotin. Dolcen definitivisht me Edon. Lëndrusin me... Klodin? Jo, me Klodin. Pse jo? Lëndrusin me Elionën. Kustrimin definitivisht me Sasën nuk janë ndroj kur. E regullova dhe Eliona dhe asi. Loçka shpirti me definitivisht me Tonin edhe jo tjetër ka. Edon e kalova. Loçki me... Ki bo të loçka zema pa pare. Me Hygertën. Definitivisht. Loçki? Mu me Ke shkutë. konkurrencë Labinot. Të barazoj me vota. Ludo. Edhe një vot na duhet, ja kalova Labit, shpëtova. Bravo. Me fjollë. Po. Klodi me fjollën. Oh shit. Unë realisht... Kush me fjollën? Une. Aha. Aha. Ose veç Fjolla është i guximshëm, Klodi. Hajde, hajde, fillo Klodi, gjithë nga Hajde këtu. Klodi. Hajde. Dil, dil, dil aty. Klodi ka met, ka met Hajde, Klodi. dil. Truth or dare? Po pra truth or dare? Intriga më shumë. Jo, jo, truth or dare. Se cili nga i pyetje, A pëlqen hajde. Klodin. Hajde, S'kena Klodi. nevojë mu qu. Ha, hajde. Qa, pyetja... Si... Cili është intriganti më i madh i shtëpisë? Do mirë, do. A një pyetje për gjithë? Po. Alba. Po. Edhe një herë cila ishte pyetja? Rran. Intriganti më i madh i shtëpisë. Vazhdo. Alba pra. A ti tave. Ë, Qite, qite. Londrimi. Toni? Intriganti më i madh i shtëpisë. Integranti, inti. Emigranti. Unë e kisha thonë kushtrimi. Ludo? Kur gjë personal, veç ping-pong. Se e kishe përballë. A, Po dhe ma letë. Hajde Ludo mos u mendo kaq shumë. Hajde, mos më ka kur gjë Edi. thonë. Alba. O, shumë lejet Alba, se... Po Alba, o. A, Po Prit, be, di. prit, prit. Toni. Do që? Dolce. Shkurte? Kush? Kushtrimi. Hajde, vazhdo pyetje. Te Klod su përgjigje. Ti e din përgjigjen. Okej. Kush është njeriu më fake i shtëpisë? Po kusho Klod, thuje. Toni. Falco. Ma falco. Thuaj ti. Jo, ai është i pa, unë bëra pyetjen. Okej. Jo, qa, jo, vazhdoj kështu edhe... Po fillo ti Po, pra e pasa- kalo. Ti vazhdo. Çka the? Fake. Fake. Kush është më fake në shtëpi? E jeni të ju nxjerr punë produksionit për darkën e nominimit. Fake Alba. Për mu fake është Alba. Ja, Alba, sa Unë s'me. Për mu po. Fake është. Për mu është Alba. njeri më fake këtu mrena. Unë mendoj kushtrimi. E una? Po. Londrimi, Londrimi, Klodi. Deri tash edhe unë mendoj Klodi, po mundet me ndryshu. Po. Unë e di që është Klodi, po nej sajt. Mundet me ndryshu, tha. Hani Të na kur shtash. gjë sa e, se merr. E ka lojë. Lojë janë karakter. Në lojë. Po loj pra fake, njeri fake tu. Jashtë jemi të gjithë ndryshe Kë mendojmë. lidhje me jashtë, sa intereson si jemi. Po. Fjolla. Alba. Unë i kam një tri emra, po të s'po di cilën. Thuaj me tre. Zgjidh më. Kush merr më shumë vota? Jo, s'po du me thonë Alba, se u bu bajat Po Alba. thuaj tre, s'ka problem. Mirë, Alba është për gjitha. Lere, lere, lere. Fake, unë mendoj Arditi. Okej, vazhdo. Benita. Wow. Kushtrim. Ua, Edhe Benitën e pata në. Fake. Toni. Londrim? Toni edhe unë e kisha thonë. Të gjithë. Okej. Vazhdo. Jo, me një emër, no, no, një emër. Dolce dhe Gjeno. Një Se emër. e dëgjova jo E, se a shyre se Alba u bo bajat. Të gjithë. Se pe dim. Fake. Përveç. Po de. Po s'u Shkurta. Lundrimi. Vazhdo. Tjetër pyetje. Ti më e ke radhën tani për Unë e pyetje. thonë. Po. Okej. Hajde, Labi, bëne pyetjen. Kush është më i rrezikshëm në shtëpi? Si rrezikshëm. Okej, kush është më Me fika, Po ti me... jo. Me veta, me... O për inat Fjolla. Ej, po më interesojnë përgjigjet. Ma e rrezikshëm Po për pritu për ta lojë. shpjegoj për qa. Ë, kush është më provokuesi i shtëpisë? Ma bre. Për edhe për mesh. apo No, për po mesh, çfarë për pyetja është kjo? Ket, ket, ket. Provokus, pre, provokus. Provokues. Provokus. Po kjo ma shumë për... Po vazhdoj Jo, unë. jo, Kush është provokuesi? Po, a mendoj unë? Okej, përgjigju. na Provokues në çfarë aspekti? Me provoku Në shtëpi. ë, Debate. Debate. Në debate. Ti edhe Fjolla. No, të përfshim ne që jemi ulur këtu, jo Po, njerëz që lere jashtë, dëgjuar njerëz. tani. Lëndrimi. Okej. Vazhdo. Provokues? Ja, po. Po, shit s'm do. Ah, Po provokus. ky me lezet. Ama për Jo, nuk pra, themi dot emra që... Është aftësi. Pa komentuar, Pa Raga, vetëm komentuar, emra. bravo. Do me thënë, Je, po you know. emra që Nuk ka s'janë... nevojë për justifikime. Ne që jemi këtu. Bash, edhe bash shpejt, luta bash shpejt, se myti gjumi. Do me thënë ne që jemi këtu. No justifikacioni. Blebi unë? Po. Labinote e Lebi që fara ca. Loni. emra, Lebi. Hajde, unë, hajde, rregull. Unë mendoj unë. Labi. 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 Toni. Çka ka qenë me Labi, labi, labi. Labi. Mi daj aty në TikTok. Lodi. Atë me dalë kësi si Luigi. Po, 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 po. Ajde te baba. Po ja u Ah, seriozisht tash. Hajde, hajde. Fjolla. Jo, pra ne që jemi Jo, këtu. po sa. Ne që jemi Okej, këtu. a mund ta jap edhe një pyetje unë? Jo, Jo, jo. jo. Lutem edhe një. Masane. Jo, pastaj, prap. Ardit, jepi. Hajde, Ardi. Fillo ti disa ta menoj. Për çka është? Çka dush? A ta bëj unë pyetje sa ta menon? Jo, jo, po. Po do e Hajde, Para, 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 para. Po e lëmë ma e Përzihet, po përzihet. Ngatrohen. Çka? Për çka Po ke përzihet Fjolla? mos se si e bëj. Okej. A ta bëj unë pyetje? Si me qenë pyetje, kush ka Okej, Jasmina. Kush është njeriu më pozitiv i shtëpisë? Ta them unë? Në çfarë aspekti? Ashtu. Ka dalë se unë e po taranin, ej. O, pozitiv o negativ. Ande e ke. Po ka dalë se e po taranin unë. E pa Dhe- Okej, vazhdo Toni. Okej, Maestros. kush është... ë, Jo, të fillojmë me radhë përgjigje. Hajde pra. Radhë. Shpejt. Lëndrimi. Që është shka tash? Ma Pozitivi, më pozitivi. Pozitivi. Ka qept. Londrimi. Tash Jo, pak ka më shkruar. Po negativ. ti Lëndrimi, Lëndrimi. pra. Lëndrimi, okej. Ti Labinot. A do të bëj për shi vetën ajo? Çka thoni Gret? No. Londrimi. Po po i Gret, çka thotë sëndreme thotë. Londrimi. Lëndrimi, ti laps? Pyetje voni për ty. Pasha zotën s'di. Fort fort shpejt, hajde. hajde. Më pozitiv. Alba. Ama që të falë energji më të mirë nga të gjithë. Daj, se do kalojmë pyetje. Kalojmë. Okej, nëse jep loj gjitha unë mendoj Alba. Energji mirë. Ore, ti si pozitive. Fort fort shpejt, hajde, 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 hajde. Hajde, fort mendimi ti fort. Alba. Personi. Ardit, Ti? Ai... Ma pozitivi Edi, unë kështu. Për mu Benita 100%. Unë. Unë fal. Njeri pozitiv. Jo, Edi ti po ti. Po dhe unë e thash, unë. A mos ki drejt me përshi No, vetën. veten. Jo, jo. O vetë. Arditi. Po dhe kjo pozitiv, fal Ardit. Edhe unë... Unë them Dolce. Tash... Edhe unë Unë kishe femën thash me zgjë. Dolce. E, a më veç një sen po pengon, mos i zgjidhni brenda grupeve një personat. Jo, po shoh. Jo, jo. Jo se... Vazhdo, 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 kushtrim. Mos e nal. Ai hare, bre, po it's okay. Ti si po Benita si po. Mos e preshëran, nej. Daj. Lëndrimi, definitivisht lëndrimi. Biondo. Dolce. Toni. Po lundrimi nuk tha. Klodi. Atëherë, Shkurta. kush është personi? Shkurta nuk tha. Toni. Toni thash, Toni pozitiv është shumë. Atëherë, e kundërta. Kush mendoni që është njeriu më negativ? Vazhdo. Klod. Vaj. Nga Shkurtja. këta këtu? Po. Nga këta që jemi Edhe këtu? ata që flasin. Bige, sa ma shpejt, ju lutna. Daj. Por jo, ma Ore shpejt, se njerëzit myti që janë gjumi. jashtë, Po të nuk gjithë hajde që jemi dem këtu, do. Kjo veç që të qajna përballë Ah, një okej. tjetrit. Hajde. Më negativi. Tre ditë më vonë. Shkurta. Oh, ma negativ. Oh my god. Oh, kuku. Bën edhe vetën. Okej, Labinot. No, no, vete no. Labinoti. Alba. Po s'është Nuk pra është aty, vetëm ta që jemi. Ai prop mos u të O dëshmi. tani, o Ardit. Mos e ngushto. Hajde tani. Guxim. Nuk ka guxim se ta... S'ka lidhje guximi vëlla, unë Më të negativi nga këta këtu. Thuj me burë se loja, thuj, çka dush thuj. Pyetjen. Po di. Na urë, nuk kisha thonë ma shumë se kështu. Po hajtë beshtuje një emër se s'jena tu prek asnjë. Haj për burët. Se kom atë afërt, labi. Është do ti. Kasandra. Labinoti. Unë njeriu më negativ i shtëpisë? Unë negativ. Veç me. Hajde, hajde, veç emri, veç emri. Pa komenti. Labinoti. Benita, Edhe labi edhe unë kisha thonë, Bendrej. Benita. Do më thonë Labinoti, ky edhe. Dardaleci. Unë po them për ty, Labinot, Shumë me pa shprehje që i ban. E një ma negativ shkurta. Unë më thëmë për Tonin. Shkurta më në edhe unë. Pa. Shkurta, Ta thonë pa emrat asnjë që u dyshim. Shkurta. Shkurta. Eliona. Okej, vazhdo. Vazhdo ti. Vazhdo. Vazhdo. Hajde, Ludo, pyetje. Hajde. Kush o ma strategi? Okej, vazhdo. Une. Kuno. Ua, vazhdojnë e pysin unë. Ehm, Lëndrimi. Klodi. Hajde ma shpejt labë. Se kur për kena në arani në stres po na jep. Valloj pas. Pika të tërë. Deri më tani kom pas strategun që din me pshtjell, me O, veç emrin është jep. Eliona. Kush? Ludo. Edi. Ah, Edi. Ludo. Toni. Shkurtja. Që po kesh? Përgjigjen e tonit. Safe answers. Strateg. Klodi. Strateg, rrut, me qitë strategji. Lodrimi. Ja, ja. Nice. Të s'pëtish në kosta. Hajde Labinot. E du. Ti je. A, unë jam? Po, baba jam. Ti. Ti.